Në ditën e tretë të dëshmisë së tij në Dhomat e Specializuara të Hagës, ish-ambasadori dhe diplomati amerikan Christopher Hill, i njohur për rolin e tij në negociatat për Kosovën gjatë viteve 90, ka dhënë detaje të reja mbi mënyrën se si Uashingtoni e percepton Ushtrinë Çlirimtare të Kosovës në periudhën e luftës. Hill u pyet nga trupat gjykues se kush ishte përgjegjës për UÇK-në dhe kush e përfaqësonte atë në arenën ndërkombëtare. Ai pranon se në ATK SHBA-ja nuk kishin një kontakt të vetëm dhe të konfirmuar me strukturën e UÇK-së, duke e cilësuar këtë si një nga vështirësitë kryesore diplomatike. Sipas meje dhe në cilësinë time si delegator i posaçëm, unë e kisha të qartë dhe të tjerët ma kishin bërë të qartë. Ai shtoi se amerikanët nuk e dinin as se kush i lëshonte komunikatat zyrtare të UÇK-së, në të cilat përmendeshin emrat e udhëheqësve të saj. Sipas tij, në atë periudhë çështja e pavarësisë së Kosovës ishte më shumë një slogan sesa një projekt politik konkret. Personat shpreheshin se e mbështesnin idenë që Kosova të bëhej republikë njësoj si shtetet e tjera që ishin të shkëputur nga Jugosllavia, tha Hill, duke kujtuar frymën e kohës në qarqet shqiptare. I pyetur për drejtorinë politike të UÇK-së, diplomati amerikan u shpreh se kishte mësuar që Hashim Thaçi ishte pjesë e kësaj organizate, por nënvizoi se nuk kishte informacione që lidhën atë me Shtabin e Përgjithshëm Ushtarak. Supozimi ynë ishte që Shtabi i Përgjithshëm ishte më shumë një organ ushtarak i përbërë nga komandantë lokalë që ishin bashkuar, ndërsa drejtoria politike merrej me kontakte ndërkombëtare dhe me botën e jashtme, shpjegoi ai. Procesi gjyqësor ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Jakup Krasniqit dhe Rexhep Selimit vijon në Gjykatën Speciale në Hagë, ku të katërt po përballen me akuza për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit gjatë viteve 1998-1999, ku ishin pjesë e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës.